Po, po. Atje, i kene zoje, i kene zoje. Po, i kene zoje. Po, unë të rinë krem, ke marrë neve për krem. Po, unë dash në blenë, dash më smije për krem. Jam në tokë në shime në vëndë të tim, nuk jam, nuk kam arru kontraband. Nesë do me shëtëmua në të vëndë. E gjë se unë jam rregull, meri masë. Hajde se vini zë kurat me çekme këtë. Hajde se zë këtë apo. Hajde. Sorry, të vëmë me makinë, nëse do ikë të zëmrugë. Nëse do ikë të zëmrugë. Çfarë? Tet mëra pak. Tet mëra pak të kupon. Unë do të bëj rrugë. Meri. Ti zë makinë, ti zë shtë. Ti zë makinë, meri. Ka zuat grevën duke ulur këtu në shesh. Çfarë do të ndodhi në vim? Në vim do të shkojmë nëse nuk na mbështetin njerëz siç po bëjnë. Veç policisë për këto ditë është gjuna që të themi që nuk na kanë mbështetur. Ne do të bëjmë punë tonë si jemi palë me policinë, ne jemi për drejta tona, në qovë se sëvuri dorë ministria, fajtoria e kësaj gjëndje, të blokoj linjat e paqëna për të rjetën, Dropull Tiran, Libohov Tiran, neve këtu jemi për të rjetën. Do të vazhdojnë të qëndroni në orët në vijë këtu? Do vazhdojmë dhe bile nesër do të ketë për shkallëzim të tjera, do kemi surprizat të tjera që njeriu si shko në mëndje se qa do bëjmë. Dhe ti marrë mjetët tona dhe ti djegën të bëjnë qartë duan, se si që po bëjnë. A kanë operuar dy linjat e tjera sot? Kanë operuar, po, janë djeku nga policia, i marrën me taksira, i hipin në për stacione punë e tyre si bëjnë. Problemi është sepse Ministria e Transporteve, që është fajtoria e kësaj gjëndje, po bënë se hirë. Bënë se hirë sepse nuk është ndëshkuar njeri nga ata, po ndëshkuet popullit brez gjadeve. Deri sa Ministria e Transporteve të lejoj 326 linja që ka miratua parlamenti, neve jemi këtu.